Që pas rikonstruksionit të godinës, një ndër qëllimet e drejtorisë së lejeve të drejtimit ishte dhe hapja këtij institucioni për qytetarët. Në këtë kuadër, marrëveshja e parë ishte me shkollën e mesme profesionale Arben Broci, ku nxënësit e viteve të 3-ta dhe të 4-ta pan nga afër punën që bëhet për kolaudimin e mjeteve. Drejtori Besmir Lesha tha se ky shërbim është përmirësuar ndjeshëm vitet e fundit, ku ndikim ka patur afati prej 2 vitesh i kolaudimit, si dhe përkushtimin stafit. Praktike e shkollës industriale, në bashkëpunim edhe me profesor që njekun praktiken, kushtet edhe stafit si shifet janë nivelin e duhun, edhe në nimen e 2 viteve, e afati 2 viteve të kolaudimin, da shtë reduktu rola, njëkosisht edhe kolaudimi i cilësis të shërbimit edhe gjithë gjithë tjetër si shifet që i thashe e më përpara, dhe nëjë që jashtë nivele shumë atë mirë se kokenë. Astrid Zaganjori tha se është rëndësishme për të rinjët që duan të profilizohen pranë kësaj shkolle, që krasë njohurive teorike të shohen edhe kryerjen e testimit në praktik. Kemi bërë 2 orë program si morë që kanë ata në të praktikën tonë. Dhe nxënësit e shkolle të viteve 3-ta dhe 4-ta kanë parë nga afër si procedohet të një test një mjetit, me të gjitha hullësit e ti. Dhe kjo duhet të shërbej këty në zëgjënëve të sotëm dhe e teknikve të arqëm, se këto janë gjithë të degve të mekanike, që të shërbej më tepër për ato që marën dije në shkollë dhe të praktikën që shohim vetë të teknikë. Në 2 vitet e fundit, kryerja e kontrollit fizik të mjeteve po bëhet më e lehtë duke shmangur edhe radhët, orari dhe dita e takimit janë online, ndërsa nxënësit mësuan nga afër më shumë mbi procesin e këtij kontrolli. Kjo praktikë profesionale synon që të jetë e vazhdueshme pranë këtij institucioni.